Elit. Kjo këto anëtre arsyet, pse çdo vend le themi ka 50 vite që nuk di të ketë ndonjë shtet, mbajmë të ketë ndonjë shtet, i ka sulmuar drejt për drejt Izraelin që nga lufta 74 së Jom Kipurit. Dhe kjo është arsyeja pse as Turqia nuk do bëjë asgjë, as Irani nuk do bëjë asgjë kundrejt, as vendet tjera arabe nuk do bëjë asgjë, sepse Izraeli në mënyrë si sjell Gaza, si vazhdon të sillet në Liban. Në Liban para dy ditësh në një ditë vrau 600 veta, në Gaza ka vrarë 40.000 veta në një vit. Pra më shumë se kaq, le kam shtypen në Izraeli nuk ka çfarë të bëjë për ta justifikuar këtë lloj ndërhyrje. Kështu që nuk e mendoj se mund të jemi në kushtet e një lufte më të madhe sa kaq në lindje e mesme. Për këto arsye që thash, Izraeli është i vështirë për të prekur nga vendet e tjera. Pra ka treguar që mund të bëjë thjesht çdo gjë, dhe në Gaza ka bërë thjesht çdo gjë, thash ka vrarë 40.000 veta në një vit dhe nuk ka ndodhur asgjë. Kthehemi pak tek çështjet që lidhen me integrimin në Shqipëri. Ndrojmë temën e informacioneve komplet. Por besoj edhe kjo ka interes, pritet të ketë një ndarje mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në procesin e integrimit dhe Shqipëria të ketë lajme pozitive pas 10 ditësh ose 2-3 javësh. Apo jo? Ky është një lajm që është shumë i vonuar, le të themi, në këtë rast, duhet ishin ndarë prej shumë vitesh. Çfarë do ndodhi fillimisht, Ledion? Çfarë pritet të ndodhi? Pra gjithë ata që ndoshta nuk e njohin ende procesin e integrimit, në cilën fazë është? Shqipëria është në fazën që pret hapjen e kapitujve. Janë 36 kapituj për integrimin në Bashkimin Evropian. Krahasim për shembull Serbia mos gabej ka hapur thjesht 10 kapituj. Mali zi dhe ai ka hapur shumicën ose ka hapur 10 kapituj. Shqipëria nuk ka hapur asnjë kapitull në integrimin evropian. Dhe arsye pse nuk ka hapur kapituj, ka qenë e para lidhja me Maqedoninë e Veriut dhe e dyta një veto greke vitin e kaluar për çështjen e Fredi Belerit në Himar. Por ndarja me Maqedoninë është lajm i vonuar thas, sepse dhe fakti që Bashkimi Evropian i ka bërë bashkë të dyja vendet ka qenë një gabim që i kanë thënë për shumë vitesh. E para sepse Shqipëria e Maqedonisë së Veriut nuk kanë lidhje në kuptimin që integrimi i tyre është i ndryshëm nga një tjetër, pa nuk kanë një stad. Shumë Maqedonia e Veriut ka qenë kandidat për në Bashkimin Evropian që në fillim të vitit 2000. Shqipëria u bën në 2009, kandidoi në 2009. Por dhe fakti problemet që kanë të dyja vendet janë probleme ndryshme. Maqedonia e Veriut ka probleme ndër etnike brenda Maqedonisë, ka probleme me shtetet rreth rrotull, me Bullgarinë, me Greqinë ka filluar të ketë përsëri probleme. Kështu që kam përshtypjen që Bashkimi Evropian ka parë që qeveria e re në Maqedoninë e Veriut, që qeveria e VMRO-DPMS e kryesuar nga Mickoski, është një qeveri e vështirë për të futur në themi në linjën e integrimit evropian dhe ka marrë vendimin për të ndarë të dyja vendet. Kështu që në këtë këndvështrim Shqipëria tashmë është e ka të gjithë në dorën e vet integrimin evropian dhe gjithë procesin e ka të rësisht në dorën e vet, por nuk kushtozohet më nga askush dhe nuk ka më asnjë le të themi justifikim as qeveria shqiptare dhe askush tjetër në shtetin shqiptar që thotë që nuk ndodhi kjo gjë sepse ishim bashkë me Maqedoninë e Veriut apo ka arsye të tjera. Bullgaria pengon Maqedoninë e Veriut dhe kështu pengon dhe Shqipërinë. Pra këtë këndvështrim është një lajm i mirë për Shqipërinë, sigurisht, por edhe përgjegjësia më të mëdha. Pra Shqipëria tashmë ka çdo gjë në dorën e vet dhe çdo gjë, çdo le të themi kapitull është në dorë të qeverisë shqiptare sa para ose sa ngadalë ose sa shpejt i ecën në këtë pikë. Ledion, sa mund të zgjasë ky proces? Më të shpejtin nga gjithë kapitujve. Më të shpejtin nga gjithë, hapjen dhe mbylljen e kapitullëve, më të shpejtin e ka bërë Kroacia, ka bërë për 9 vite. Kjo rekordi ka qenë nga momenti i hapjes 9 vite. Deri hapjes deri në mbylljen e tyre të tëra, ka qenë 9 vite. Por si ta shpjegojmë pak për njerëzit, çfarë do thotë hapje kapitujve? Sa kapituj janë? Janë 36 kapituj. Për shembull, kapituj që kanë përmbajtje dhe çfarë do thotë hapje kapitujsh? Kapituj janë ideja është